Mirë, fillojmë më gjerësisht, si po thuaj se çdo ditë rreth orës 14 ne japim një hapësirë kandidatëve për deputet, jemi në prag të zgjedhjeve parlamentare të 11 majit dhe ka disa parti të reja, madje dhe koalicione. Unë kam pasur zotin Lapaj 3 ditë më parë, ditën e djeshme zotin Qori, sot kam drejtuesin e nismës Thurje, Endri Shabani, që është në koalicion me zotin Lapaj. Zoti Shabani, përshëndetje dhe faleminderit. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Zoti Shabani, në një vend ku shumë mirë që kanë dalë shumë të ri, që kanë krijuar parti politike, a nuk do të ishte udhës që të gjithë këta të ri që kanë krijuar parti politike, ne t'i kishim të bashkuar? Unë sot po shoh fushatë egër mes koalicionit tuaj dhe koalicionit zotit Qori apo qoftë ndonjë partie tjetër të re, në krahas me gjuhën që po përdoret me akuza, dhe ne kemi 30 vjet që themi janë të njëjtët njerëz që akuzojnë njëri tjetrin. Unë nuk mbaj dot përgjegjësi për të tjerët, mund mbaj përgjegjësi për nismën Thurje, për veten time dhe dakord 100% me ju që ne do duhet të krijonim një front sa më të gjerë të rinjve përballë klasës vjetër politike. Dhe e kemi krijuar, por padyshim që nuk kanë arritur, nuk ja dolëm dot që të fusim të gjithë në këtë front. Pra ju përmendet nismën Thurje, pra thatë me zotin Lapaj, po nuk është vetëm nisma Thurje që Shqipëria bëhet, është lëvizja për drejtat e punëtorëve, është një grupim tjetër që ka ardhur nga diaspora, pra kemi një grupim të gjerë të trinjve, të cilët kanë dalë për te egove personale, nuk i kanë hyrë politikës për të bërë dikush, i kanë hyrë politikës për të bërë diçka. Dhe nevoja historike sot është për ta bërë Shqipërinë bashkë, jo vetëm të rinjt, po kryesisht të rinjt, përballë 3 njerëzve që e kanë marrë vendin peng. Dhe me këtë përgjegjësi, besoj duhet vlerësohemi që ne e kemi lënë ekët më janë dhe kemi krijuar këtë front të përbashkët përballë klasës vjetër politike. Unë betejën e kam me Edi Ramën, me Sali Berishën, me Ilir Metën, sepse unë i bëj ata përgjegjës për situatën kur Shqipëria sot. Unë i bëj përgjegjës ata për pensionet e prindërve të mi, unë i bëj përgjegjës ata për largimin e gjysmës popullsisë Shqipërisë. Këta 3 njerëz e kanë marrë Shqipërinë 4 milion banor në 1990. Po kanë vota këta 3 njerëz. Dhe mbas 34 vitesh, ku këtu, domethënë, kanë ndodhur 1000 gjëra, sot jemi 2.4 milion banor dhe kështu siç po shkon kjo punë, do shkojmë deri në 2 milion banor. Pra, unë betejën e kam me këta të 3, sepse... Pra, dhe pyetja ime këtu konsiston. Kur e ke betejën me këta... Po, më fal, kur e ke betejën me këta të 3, si dilni të ndarë dhe ju? Si do t'i mundi ju këta të 3, që kanë vota, kanë eksperiencë, kanë fuqi? Nëse po më dëgjoje, po ta them edhe një herë. Ne kemi krijuar një front të rinjve. Është këtu. Fronti të rinjve është nisma, Shqipëria bëhet. Pjesa më e madhe të rinjve që kanë qenë aktivistë shoqërisë civile, tashmë janë angazhuar politikisht, janë këtu. Dhe ne kemi vetëm në Tiranë 37 emra, po të toni unë i marr një për një. Ti pashti se gjysma të emrave i ke fiktiv. Keni vendosur emra të njerëzve aty në koalicion të familjes. Ti marrim me radhë. 37 emra, thash, janë të gjithë kandidat të hapur në garë. Unë jam këtu në fund të listës, më sipër është Pano Soko, më sipër është Dreti Klapaj, kemi avokat, kemi gazetar, për shumë Ferdinand Dervishi ju ta njihni, kemi tenor, si në rastin e Klodian Kaçanit, kemi studiues, në rastin e Alban Nelajt, kemi 37 të rinj, të cilët janë profesionistë, vinë nga fushat të ndryshme, dhe këta mendojnë që sot ka ardhur momenti, ka ardhur dita që ne të ndryshojmë klasën politike në Shqipëri. Pra, ke mjaftueshëm ofertë politike këtu. Dhe janë bërë bashkë, vetëm në Tiranë, 37 rinj, ku secili ka profilin e vet. Si një njeri më zot Shabani, më fal. Këto që të përmenda unë. Tu njët zoti Lapaj, njët për aktivizim publik flason. Njeni ju, Pano Soko. Ka një gjë. Mua më pëlqen formati i intervistave, sepse nuk ka zhurmus. Po mos bëni rolin e zhurmusit, sepse është emisioni juaj. Tani pyetje tani se po më the dhe mua që bëj zhurmus. Po nuk po më lejon t'ja përgjigje, pra. Ti më bëj çfarë pyetje duash. Më ngrit çfarë akuzë duash, po më le të mbaroj përgjigje. Jo, s'kam thirrur për të akuzuar. Unë kam qef akuzat sepse më janë mundësi të shpjegohem. S'kam të drejtë të akuzoj. Po më le të mbaroj. Tani më thatë që kemi fut familjarët. Tani çfarë kemi bërë ne? Kjo lista këtu e vogël që shikoni lart, ne kemi fiktive. Pse kemi ne fiktive? Sepse, nëse ju kujtohet, Sali Berisha me Edi Ramën bashkuan votat për të ndryshuar kodin zgjedhor dhe për të na imponuar neve këtë listë. Pra, e vendosën për vetën e vet, puna e tyre. Ne shkuam gjykatë kushtetuese, nuk ja dolëm dot.
këta na imponuan dhe thanë ju do vuni se s'bën me një listë të mbyllur. Çfarë do thotë listë e mbyllur? Do thotë që nëse ne marrim në Tiranë 12 mandate, të 12 mandate do i ka vendosur kryetari i partisë. Kështu do është me PS-n, kështu është me PD-n. Dhe vetëm nëse ne marrim 13 mandate, i vjen radha këtyre që janë ke lista e hapur. Çfarë kemi bërë ne? Kemi bërë një listë fiktive këtu, të cilët kanë marrë përsipër të japin dorëheqjen që të gjithë të tjerët të kenë një shans. Pra nëse njerëzit shkojnë dhe votojnë për Endri Shabanin, Endri Shabani të bëhet deputet. Jo këta 12 para që janë fiktiv. Tani, më thoni pak ju, kush do ta marrë përsipër, të futet për një garë fiktive, të futet në gojën e propagandës së pushtetit, ta shohë veten me fytyrë nëpër televizor, nëpër portale, dhe pastaj të tërhiqet për ta dhënë mundësinë për të ngarë. Më falni, po këta janë familjarët tanë, janë të vetëm që mund ta merrnin përsipër për ta bërë këtë. E merrni ju përsipër të futeshit në një garë të tillë, t'ju sulmonin, t'ju anatemonin, t'ju baltosnin, për t'i dhënë mundësi tjerëve që të garojnë. Ju jeni detyruar nga ligji, Pra, unë jam jo dakord. jemi detyruar, ne jemi futur në një qoshe dhe ne e kemi pas shumë të lehtë të shkonim me modelin e Edi Ramës dhe të Sali Berishës. Ishte vendosur emra I tuaj. pari, i dyti aty dhe i thonim të tjerëve, hajde një sklever, bëni kryetarin deputet. Pra, po, duket sikur ju s'keni besim ndaj të tjerëve. Jo. Pra, si do fitoni besimin e qytetarit? Kujt? Pra, kush ta merr përsipër, të futet në një listë, të ha sulmin e propagandës së pushtetit për të mos fituar asgjë, sepse këta janë njerëz që do dalin nga gara. Pra, këta janë njerëz që pa drejtësisht janë nxjerr fotot, ftyrat, biografit, janë sharë, janë atemuar, janë marrë me jetën tyre private, dhe këta do dalin nga gara, pra këta nuk fitojnë asgjë. Dhe këta janë aty vetëm sepse besojnë që ajo që ne po bëjmë është e drejtë. Dhe tani unë e kuptoj që Rama apo të tjerë nuk kanë besim as te baba vet, as te gruaja vet, po këto janë probleme të tyre familjare. Unë kam më shumë besim tek familja ime se ç'mund të kem besim te njerëz që nuk i njoh fare. Por këto janë problemet e Ramës dhe kjo është struktura e familjes time, familja Adriatiku, familja e tjerëve. Ne kemi besim ke familjarët tanë dhe familjarët tanë kanë besim te ne dhe për këtë arsye e kanë marrë përsipër të anatemojnë dhe të sulmojnë për ta dhënë mundësi të garojmë. Tani, pyetja është për ju si gazetar, çfarë është më shqetësuese? Fakti që ne kemi futur familjarët tanë fiktivisht që t'japin dorëheqjen, apo fakti që familjet kriminale, duke filluar nga këta të Durrësit, po Çyrbja, po Raja, po Qifja, po ai tjetri Ymer Lala, të gjitha fusin fëmijët e vet, fusin familjarët e vet, dhe pastaj del spaku i merr dhe arreston sepse grupet kriminale kanë futur familjen e tyre në listën e Ramës. Pra, unë jam më i shqetësuar për familjet kriminale që bëjnë deputet me lista të mbyllura të Ramës apo të Berishës, po kryesisht të Ramës, sesa për disa të rinj që i kanë thënë familjarëve të vet, hajde merrni këtë barr që të na jepni mundësi të garojmë sepse Rama me Berishën na kanë mbyll garën. Kështu që për ju si gazetar është shumë e rëndësishme që të thoni të vërtetën, sepse kjo që ne kemi bërë është jashtëzakonisht e guximshme. Është e guximshme, pra ne kemi marrë përsipër që të hymë në një garë kur të gjitha kushtet janë që mos kemi garë. Pra të gjitha kushtet janë që ne të futemi aty dhe atë që thash, pra ta garantojmë mandatin e kryetarëve dhe ne të bëjmë. Kam përshtypjen se ju rat te ky kurthi i këtij ligji. Ju rat te ky kurthi. Ju rat. Jo, unë zbie. Media, jo ju personalisht. Jo, pra jo. Edhe media ra në këtë kurth. Pse rat te ky kurthi? Sepse keni qenë me tezën, duam lista të hapura ndërkohë që s'kishit vota për ta ndryshuar. Një sekond, një sekond. Ne shkuam, kemi bërë betejën deri në fund. Kemi mbledh 50.000 firma, kemi shkuar në gjykatë kushtetuese, kemi luftuar deri në fund. Dhe ky është akti i fundit i lojës tonë. Pra i kësaj beteje që kemi bërë. M'fal. Çfarë do ndodhte po të ndodhte e kundërta? Sigur ne të futeshim me lista të mbyllura. E gjëja ajo që kemi bërë që nga viti 2020 deri më sot do ishit ju që do thoshim m'fal, pa a that për që do futeni me garë hapur. Po gjitha përpjekjet ju. Ishte fajuaj. Ja pra ka pas dhe shans tjetër pra. Dhe ky është shansi jonë i fundit. Tani, më le të shpjegoj diçka. Familjar kanë të gjithë. Merri të gjithë këto që ke këtu, logot, të gjithë kanë familjar nëpër lista. Edhe për një arsye tjetër, sepse këta e kanë detyruar që ti dalesh me 183 kandidat, ndërkohë që kanë 140 vende në listë. Merë, ku di unë, PD-n, Lëvizja Bashk, çfarë duash ti? Më japësh një sekondë të fletën? Merë. Po, vazhdoje se më motra vëllezër, mamaja me vajzën, babai me djalin. Tani pse sulmojnë këta vetëm nismë Shqipëria bëhet? Për dy arsye. Po. E para sepse nismë Shqipëria bëhet është një faktor real që rrezikon pushtetin e klasës vjetër politike, dhe dyta, sepse duan të delegitimojnë skemën. Çfarë duan të thonë ata? Këtë që sapo the ti, që shiko, kote keni hyrë kësaj pune. Bëni dhe ju si këta të vjetrit. Futeni dhe ju me listë të mbyllur, edhe të mbaroj kjo punë. Jo. Ne do shkojmë me listë hapur, me garë të hapur, dhe do të çojmë në parlament
ata njerëz që i voton votuesi. Pse? Sepse ne besojmë që mandati është i deputetit, mandati është i votuesit. Ta besojnë që mandati është i kryetarit partisë. Tani, që t'ja tregojmë me publikut. Në qoftë se afrojmë pak, pra ju Shabani, ako e keni, Edri Shabani, unë Adriatik Klapa në akoma s'po e gjej, duhet vësyze ndoshta. Tani kjo është fajim. Jo, po e them. Po çfarë do të bëni? Shikoj sa vështirësi ka kjo fleta e Tiranës. E shikon se çfarë guximi kemi ne. E shikon çfarë guximi kemi. Pra, në këtë fletën Tiranës, që është çorçaf, që kanë 49 emra, janë 49 emra për çdo parti, që janë 11 parti, ne prapë pavarësisht gjitha këtyre kemi zgjedhur dhe garojmë. Ta thash, varianti më i shpejtë është varianti i Ramës dhe i Berishës. I pare i listës, edhe hajde o popull të bëjmë kryetarin deputet. Ne kemi zgjedhur të futemi ky çorçafi këtu, t'i bindim njerëzit që të na votojnë, na gjejnë kjo lista këtu në mes, ta palosin fletën në mes, as majtas as djathas, dalin në mes. Shkojnë ke emri këtu, në rastin tim, apo në rastin e Panos, apo në rastin e Adriatikut, dhe të votojnë. Dhe ai i cili ka më shumë mbështetje nga qytetarët të shkojnë në parlament, sepse ne besojmë që mandati është i votuesit. Dhe lidhja duhet të jetë direkte midis votuesit dhe deputetit. Tash më thoni pak ju, marrim pak PS. Ke PS-ja, ku është këtu? Ke Edi Ramën, Ogertën, i ke me radhë. Tani ky po marr rastin e Ilva Gjuzit. Ilva Gjuzi mund të marri, të më fali Ilva, se thjesht e gjeta në emër. Këtu mund të marri 0 vota. Edhe ju mund të merrni 0 vota. Atëherë, nëse unë marr 0 vota, unë nuk bëhem deputet, sepse unë jam listë hapur. Nëse Ilva Gjuzi merr 0 vota, është 100% deputet. Po merr partia. Është aderon në një parti. Një sekond. Që do thotë, Ilva Gjuzi, me që e morëm si rast, po vlen për të gjithë ata, është emëruar deputete. Tani shkon në parlament, i kujt është mandati? I Edi Ramës apo Ilva Gjuzit? Është i partisë. I Edi Ramës apo Ilva Gjuzit? Pra nëse Ilva Gjuzi nesër nuk është më e partisë, a mund ta marrë mandatin dhe të shkojë KPD-ja? Po. Mund ta marrë. Do thotë që mandati nuk që ka i partisë, që ka Ilvës. Po si mund të jetë mandati i Ilvës, ndërkohë që asnjë votues nuk e ka votuar? Si mund të votuesi kërkojë llogari i Ilvës, ku Ilva thotë se s'm ke votuar? E kupton se çfarë këtu janë dy botë. Dy botë. Pra njëra është koncepti i sultanatit, ku sultani atje ulet aty me atë pipën edhe vendos sot Ilva Gjuzi deputete. Dhe tjerëve që ne kemi dalë në arenë dhe debatojmë. Ne i kërkojmë njerëz na votojnë, dhe nëse ne, jo 0 vota, por nëse unë marr 9000 vota, unë prapë s'bëhem deputet. Sa protesta keni bërë, Shabani? Një smathurje. Sa kam pas Adriatik Klapa me partinë e tij. Unë kam parë vetëm Ardin Qorrin dhe ato kanë qenë protesta me aq njerëz. Sa më frym kam pas. A e pas. pes çfarë u bën në Beograd? Edhe një. Pa, kjo pra është fryma. Cila është fryma? Pra, çoje popullin protest për kauza. Okej, po ti çfarë bën ti si media? Se çfarë bën media? Çfarë bën ti si media? Ka ndaluar media protestat. Tani edhe një herë, domethënë, mos merr me media më Jo, tani. një sekond. Ja, unë s'kam ftuar, çfarë të bëj unë ty? Të falenderoj shumë, por në qoftë se ne kemi për ndarë përgjegjësinë, këtu përgjegjësia është e elitës politike dhe ekonomike të vendit. Pra, është shumë kollaj që ne t'ia vëmë o fajin popullit, o fajin njëri tjetrit. Këtu thelbi është njerëzit janë dekurajuar sistematikisht. Në Shqipëri ka vazhdimisht protesta, po këtu ka humbur besimi që gjërat mund ndryshojnë. Prandaj emigrojnë njerëzit. Prandaj në 11 maj ne duam t'i ofrojmë qytetarëve shqiptar shpresë. E di pse? Shiko, jo, 11 maj, e di se tani më kujtua. Albin Kurti, që kritikohet sot, po, s'ka rëndësi, është kryeministër. Aman ka luftuar në opozitë, është tërhequr zvarr dhe nuk i ka ndalu protestat 17 vjet, mas 17 vjetësh ka ardhur. Vetëm me protesta në rrugë ka qenë. Nuk e ka falur njëri. Mas 7 vitesh është futur në parlament, por nuk ka rëndësi ajo. Ajo që ka rëndësi është që ne kemi protestuar, protestojmë, kemi pas guximin të përballemi këtë klasë politike në SPAK, kemi çuar në burg në njerëz. Do njerëz shumë të pushtetshëm, kemi kopsit dosjen dhe kemi çuar në SPAK dhe sot janë në burg. Duke filluar nga ministri Beqaj, ke ministri Koka, ke një dosje që kemi çuar për Jon Velin, tek oligarkët që i kemi çuar dosjen në SPAK. Pra ne kemi bërë betejë çdo ditë. Aq mundësi sa kemi pas, aq frym sa kemi pas, dhe sa të kemi frym do të vazhdojmë të luftojmë këtë klasë politike që ka marrë këtë vend peng. Dakor? Tani mos më faturo mua faktin që jemi këtu ku jemi, sepse përballë kam 3 njerëz që kanë marrë këtë vend qafë. Njëri që i ka vrarë njerëz në bulevard, tjetri që i ka marrë florirën e shtetit dhe ka hik, dhe i treti që ka detyruar të paktën 500.000 njerëz që t'i lëmë prindit vetëm këtu dhe të shkojnë jashtë. Ndodhi para një jave, po ndodh sistematikisht tani, vdiq një i moshuar, nuk ishte një njeri aty, e gjetën mas disa ditësh. Pra prindrit shqiptar sot nuk ka kush t'japi gotë ujë, pse që të pasurohet Edi Rama me këto
listën me haremin që ka vendosur qoftë këtu në listë brenda. Prandaj në 11 maj njerëzit kanë dy mundësi për të zgjedhur. O ta lënë gjërat siç janë, pra të vazhdoj Sali Berisha, Edi Rama, Ilir Meta, ose të sillin ndryshimin. Ndryshimi vjen me frymë pra. Duke votuar për Edi Ramën, duke votuar për për Sali Berishën, gjërat do të vazhdojnë siç kanë qenë. Nëse qytetarët shqiptar janë të lumtur, le të vazhdojnë me biznesin Rama Berisha. Nëse qytetarët shqiptar duan të sjellin ndryshim, duan të kthejnë fëmijët prapë në shtëpi, duhet të votojnë kundër këtyre. Dhe vota më e qëndësishme kundër këtyre është vota për nismë Shqipëria bëhet. Mua më bën përshtypje Edi Rama shkon dhe natën në për këto shtabet. Pra përveç se bën takime, shkon dhe natën, nuk e zë gjumi. Ju, derisa shkon, domethënë, ne s'punon më burr. Nuk thash s'punon. Ju bëni takime intensive apo thjesht për rrjetet sociale? Si mendon? Domethënë në zgjedhjet e kaluara ne morëm 12.000 vota. Si mendon që i morëm ne? I morëm me patronazhist, i morëm me të fortë dhe lagjes, i morëm me administratë publike, si mendon që i morëm? Pra, ne punojmë nga mëngjesi në darkë duke pas parasysh që ne nuk e kemi politikën profesion. Unë jam pedagog, Pano është ekonomist, Tiku është avokat, Klodi është tenor, ne jemi të gjithë njerëz që kemi një profesion tonën, po politikën e kemi vokacion. E megjithatë, ja kemi dalë të kemi 5 këshilltar bashkiak nga zgjedhjet e kaluara dhe ja kemi dalë të bindim në disa nisma. Në rang Shqipëria, në Tiranë jeni. Aty ku garuam, se garuam në 4 bashki. Dhe ja dolëm, megjithëse na thonin që do dignin vota, po ju po smerrni asgjë etj, ja dolëm që të shkojmë këshilla bashkiak. Ja dolëm që të qëndrojmë me integritet në këshilla bashkiak. Se dhe kjo është shumë e rëndësishme. Pra ne kemi një qëndrueshmëri që nuk është e shpeshtë në Shqipëri. Pra ju keni parë forcat e reja që vinë e ikin, dorëzohen, largohen, keni parë parti që shesin këshilltarët, parti që shesin deputetët. Ne kemi qëndruar, kemi qenë 2021-shin, nuk kemi dorëzuar, nuk kemi përkurur, kemi vazhdu betejën, jemi rritur në numra, aty ku jemi në këshilla bashkiak, kemi qëndruar gjithmonë në interesin publik, pra kemi treguar qëndrueshmëri. Dhe ju e siguroni shqiptarët që në rast se ju votojnë, vota juaj nuk do të shkojë për këta tre që ju i thoni që i keni përballë. Të shohim çka kemi bërë ne në deri më sot, qoftë në profesionet tona, qoftë në rolin tonë. Jo, flasim politik. Pikërisht pra, po dhe ajo është treguesi i integritetit, se këtu ka dhe pedagog korruptuar. Pra nuk është se janë të gjithë të ndershëm, ka dhe mjek të korruptuar. Por mjekët që ne kemi, pedagogët që ne kemi, avokatët që ne kemi, gazetarët që ne kemi, janë njerëz me integritet, që kanë bërë punën e vet me seriozitet. Por të shohin dhe çka kemi bërë në këshilla bashkiak, të shohin se çka kemi bërë nga 2021 deri më sot, të shohin çka kemi bërë ne si aktivistë shoqërisë civile. Pra, a e kemi tradhuar ndonjëherë në mbështetjen e publikut, interesin publik? Pushteti është banda. Tu keni pas aktivist, që e kanë dredhur, që kanë dalë kundër pushtetit dhe pastaj kanë ndaluar në anën e pushtetit se i ka shiju pushteti. Këtu keni pas gazetarë që kanë dalë për të mbrojtur vjedhjen e Shqipërisë. Pra të lutem, domethënë ka dy kategori në çdo profesion. Ne jemi në anën atyre që kemi qëndruar me integritet, me qëndrueshmëri atyre bineve që kemi pas. Ne mund të jemi gabim, po jemi të qëndrueshëm. Atë që unë kam thënë 2021-shin, atë them dhe sot. Atë që kam thënë 2013-ën si aktivist shoqërisë civile, atë them dhe sot. Besoj, këtë nuk na hiqni dot. Jo, Shabani, se ju keni komunikuar, mos gaboj, ç'a ndodhi me zotin Dashsula? Se ke komunikuar ti, besoj telefon dhe... Jo, s'kam folur. O ti o Soko. Lapa jo njëherë, se ma tha që jo, njëri nga ju të dy. Ç'a ndodhi me Dashit? Se u duk sikur i bët një kurth Dashit. Edhe ai tha, në bashkëpunim tha me Berishën. Unë nuk i bëj kurth njeriu, po kjo lista këtu, për që unë dua të flas, nuk është zoti Sula. Jo, nuk është. Dhe ashtu, tash unë do flas sa të doni ju për zotin Sula, për cilin kam respekt, vetëm me kushtet më lejosh të lexoj gjithë emrat e këtyre që kam këtu. Lexojmë, po si mbalmat njëri ato se janë shumë emra. Problem, po se problemi është që këta janë në fletën e votimit. Zoti Sula nuk është në fletën e votimit. Po më përgjigje për Sulën dhe lexoj atë. Zoti Sula ju duhet juve për telenovelën, këta më duhet mua për zgjedhje. Tani, se e di pse se u bie kauza më. Sepse e nisët që ne nuk marrim nga këta që janë pushtet apo janë politik për 30 vitesh, e pranuat një herë dhe pastaj thatë Nuk i shmangem, por... E bët pra atë tani, me atë keni folur dhe unë e kam sigur këtë punë. Tani Endri, mos bëj zhurmusim, se përdor këtë me mua, se unë nuk jam këtu tani, as me Partinë Socialiste. Je duke e bërë tani. Po, se jam me Partinë Socialiste. Fton dikën e studio, dalësh flas. Po më përgjigj pra njërë dhe pasaj, më përgjigj dhe Sula. Tani unë kam edhe një kush. Do më lësh të lexoj. Në rregull, lexoj. Kandidatët dhe pastaj të flasim sa do ashtu. Lexoj. Okej. Dakor. Greta Ambeli, për shembull, është avokate prej 10 vjetësh. Është avokate e suksesshme në fushën e vet, e njohin profesionistët e tjerë.
Ervis Qela është pedagog në Universitetin e Tiranës, është avokat. Ferdinand Dervishi është gazetar, ju gjithashtu e njihni. Brunila Dhrami është ekonomiste, është sekretare Kështu përgjithshëm. më e ka dhe Edi Rama, edhe Berisha që e ka. Profesora doktora e ka, se përmend Ilda Gjuzin dhe ajo në anglik shë mbaruar. Po mi, pa dakord, bravo i qoftë. pra. Por unë po të shpjegoj këta që njerëzit mund t'i zgjedhin. Atë Ilva Gjuzi nuk e zgjedhin dot. Atë ja ka bërë përshjesh Edi Rama. Tani ja ka bërë përshjesh të mirë apo të keq është zgjedhja e tyre. E Donna Hakle është gazetare prej disa vitesh, tani është dedikuar tek Shqipëria bëhet. Klodian Kaçani është një nga tenorët më të suksesshëm të rinj, jo vetëm në Shqipëri, në Evropë, bilestu ka pas 1001 sa vota do marrin, duhet rezultatin në fund. Në qoftë se ti më lejon ti lexoj, ndoshta do marrin. Po se ke shumë burra, është një flet Tiranë është gjigante. Më fal, për ti s'ke kohë për të fol për këtë që do jetë në votimin, s'ke kohë për të fol për atë që s'është. Lexoj pra. Rregull, pa më lër ta marrë. Po se Okej, se ma prishe. Franc Jakova është një nga arkitektët më të mirë të rinj që ka, është punon në Vjenë, aktualisht vjen nga diaspora në Shqipëri. Kemi Ariel Mukën, që është aktiviste për disa vite shoqërisë civile, është një nga juristët e reja. Kemi Alban Nelajn, që ka qenë kryetari i qeverisë studentore, është një nga aktivist, është studius, edhe ky vjen nga diaspora. Kemi Dorina Prethin, që është një avokate jashtëzakonisht e zonja. Kemi Klajdin Gjahaja, që është një inxhinier i cili për disa vitesh në profesion e vet ka krijuar atë reputacion e tij të mirë. Marcel Rupi është regjisor, është gazetar, është aktor. Asnjë nuk je nëna ime nga ato. Mami im do shkoj nesër te fleti votimit vetëm ty. Nëse ti do flasësh për Darsulën, këta nuk do ta njohin. Megjithatë prapë jemi 3 veta. Na një 3 nëna jote, patjetër ka 3 opsione. Patjetër. Përballë ka këta që i shkojnë Gespaku. Tani, thelbi është ti do dalësh telenovela. Jo, mos është telenovela, është një e vërtet. Tani thash pra ti do të flasësh për telenovelën. Zoti Sula dhe çdo demokrat i zhgënjyer nga Sali Berisha e ka derën e hapur për të bashkuar kundër këtyre të treve, të cilët po përpiqen. Po e ka derën e hapur atë u mbyll lista. A do ta dëgjosh fjalin? Do ta dëgjosh fjalin? Okej. Pra, zoti Sula, çdo demokrat, çdo socialist i ndershëm, çdo demokrat i zhgënjyer nga Edi Rama, nga Sali Berisha, e kanë derën e hapur që të bëhemi bashkë për të larguar këta të tre nga politika dhe pastaj sigurisht debatojmë ne për ide të ndryshme. Zoti Sula ka qenë një nga deputetët të cilët ka pasur guximin për të thënë gjëra troç kundër Sali Berishës, është përjashtuar nga pra megjithëse fitoi primaret, është përjashtuar nga partia sepse foli pro Spakut, është një njeri që ka folur për drejtat e fermerëve bashkë me Samir Koreshin në parlament, pra është nga të paktët deputet të cilët kanë treguar qëndrueshmëri dhe integritet. I është dhënë mundësia që të vit garoj, mbas diskutimeve me të dyja palët, qoftë nga ana zotit Sula, qoftë nga ana e strukturave të koalicionit, nuk është rënë dakord që zoti Sula të jetë në listë. Po nuk është rënë dakord. Do të thotë se është rënë dakord. Se nuk i dha garanci tek listat e mbyllura. Po se çfarë jemi ne që t'japim garanci? Po pse ju keni vendosur të parë në Tiranë familjar tuaj dhe mos të vendosnit familjarin e zotit Sula? Do dëgjoj një sekond. Pra zoti Sula të merrte votat dhe pas nuk të riqej ai në Elbasan. E bëre lajmi për telenovelën. Jo, do ta jap shpjegimin? Lajm për telenovelën. Do ta jap shpjegimin? Po. Për hir të vërtetës, ne deri vonë kemi qenë duke debatuar brenda koalicionit për emër. Pra, filanin nuk mund ta kemi në listë, filanin nuk mund ta kemi në listë. Në këtë moment ka pasur një insistim ose një propozim për të hapur derën me këto parime. Sigurisht janë 3 parime. Parimet janë të mbështet drejtësinë, mos ketë qenë një nga ata mbaroi fjalinë burr. Të mos jetë njëri që është në hetim nga Sfaku, pra mos ketë qenë pjesë e çetës që ka vjedhur Shqipërinë dhe të pranoj garën e hapur. Në një moment të tillë është propozuar emri i zotit Sula, është diskutuar, ka pasur një dakordsim të shpejtë në atë moment dhe më pas kur është diskutuar dhe më gjërësisht me forumet, por duke pas dhe reagimin e anëtarëve, nuk është rënë dakord që të shkohet me një listë të përbashkët me zotin Sula. Kjo është e vërteta. Pastaj ju mund të vazhdoni me telenovelën, por e vërteta është kjo. Nuk është, pra e vërteta është kjo që ju thoni, e ka vendosur antarët, sepse pat edhe reagimin në lecemi publik. Ka pas nga të dyja anët, edhe nga zoti Sula, një tërheqje, edhe nga koalicioni. Zoti Sula e ka thënë publikisht dhe në këtë studio me kolegun Arboritaj. Ka thënë që te listë e mbyllur më dhan garanci. Dhe të vija unë njeriu tim, me qenë që e kam vendosur ashtu. Mbarove? Po. Okej, po shpjegoj. Ka pasur një tërheqje nga të dyja palët për shkak të debatet që ka vazhduar edhe ditën e nesme. Dhe ne kemi pas një afat prej 4 ditësh, të cilat kërkonin që të bërim rregullimet në listë. Në këtë moment zoti Sula është tërhequr
dhe është zëvendësuar me dikë tjetër në listë. Pra prapë s'ma the. Cila ishte pyetja që nuk të thash? Zoti Sula pretendon dhe ka thonë, ju kishit rënë dakord. Ai kërkonte në listë të mbyllur. Ju thatë jo. Dakord, le të ishte në listë hapur, por tek lista e mbyllur, tek ata që siç janë Tiranë që janë familjarët, ai të kishe familjarin e vet. Ku ta gjente garancinë ai? I teke një tjetri që mund të ishte në Elbasan zëm listë mbyllur, nuk tërhiqej. A është kjo e vërteta? Atëherë po të shpjegoj edhe një herë që ja pra se tani po nuk po ma shpjegon. Atëherë, zoti Sula është tërhequr të nesmen, ndërkohë lista për cilën ju po flisni, lista e mbyllur, ka qenë e konfirmuar në moment që ka ardhur zoti Sula. Pra do duhet largojë dikush për të futur dikë tjetër. Më kupton? Pse mos futej njëri që është pros pakut? Atëherë edhe një herë. Zoti Sula ka qenë i ftuar dhe i lirë që të garojë ke lista e hapur. Jemi dakord? Tani, ke lista e mbyllur ka qenë e konfirmuar, e para. E dyta, kur ta keni zotin Lapaj këtu, që është kryetari i koalicion, shumë ja e pyete. Pa e pyete. Pra, do të thënë ti ke harxhu gjysmore me mua, gjysmore me Lapaj, për fol për këtë që s'ka folur me mua, tha. Kjo është telenovela. Pra, Lapaj më tha gjë tjetër. Do të thënë ne po flasim gjysmore për një njeri që s'është në listë. Më kupton? Pra, kjo është telenovela. Ti praktikisht po merresh me telenovelën. Po jo, ore si merr me telenovelën ai është deputeti i Kuvendit të Shqipërisë. Tha zoti Sula që nuk e lam që të garonte. Pretendimet e ati në media kështu janë? Që nuk e lam garonte. Jo se latë, më nuk i donte këtë pra sigurim. Po s'ka po çfarë bëun tash s'ka besim. Atë ti pse nuk e besim dhe zoti Lapaj që të vendosin emra të tjerë dhe ai kishte besim tek emrat që ishin listë mbyllur. Ku janë tani edhe një herë se do të thënë unë nuk e di pse po e çon emisionin këtu, po s'ka problem. Jo më shpyet më pyetje se ka është krijuar në fakt. Si u bë kjo? Prandaj e bëra. Po të mund tash ti ta paska shpjeguar zoti Lapaj. Unë mund ta shpjegova për gjysmore, ti vazhdoni se shton prapë, po s'ka problem. Kjo lista e mbyllur në Tiranë janë 12 njerëz. Në gjithë Shqipërinë janë 46 njerëz. Unë kam 46 familjar më burr. Këta 46 njerëz janë njerëz të cilët kanë ardhur, janë propozuar, unë kam propozuar disa njerëz, zoti Pano Soko disa njerëz, zoti Adriatik Lapaj disa njerëz, Dorina Prethi disa njerëz, kemi propozuar disa njerëz të cilët kanë marrë përsipër të dalin me emër dhe mbiemër, të futen dhe në gojën tuaj, të sulmohen nga Rama, të sulmohen nga portalet, të sulmohen nga propaganda e pushtetit, dhe në fund fare të dalin nga gara që të na japin mundësi të garojmë. Kjo është e vërteta. Për zotin Sula ta dash përgjigje, a mund të vazhdojmë një temë tjetër? Tani, kemi pritur fund. S'kemi kohë. Normale, s'kemi kohë. Shikoj, e kupton profesionalizmin tënd, pra ti ardhur gjysmore, nuk jam profesionist. Po si më të kam dhënë 34 minuta akoma. Të cilat 24 mi ke marr për një njeri që s'do jetë në listë. Po s'ta ka marr më. Më kupton? Pra, ti s'kishe kohë për të folur për ata që janë në listë. Po folëm pra. Të lash edhe lexove dhe emrat, ti vetëm që ke lexuar emrat. Po të ftoj prapë javën tjetër lexo dhe ato 20 tjetër. Po ti këtu më kishe dhe nuk kishe interes, më kupton? E kupton si funksionon media, e kupton pse njerëzit u mbasin besimin politika, sepse fokusi nuk është informimi, fokusi është telenovela. Hyri, erdi, doli, goca, çuni, erdi, baba. Jo më janë të rëndësishme dhe këto më. Po s'janë, nuk janë. Këto janë telenovelë, këto janë seria parë, këto janë seria parë, këto janë seria dytë, më kupton? Është reklamat në mes edhe vazhdon seria tjetër. Shaban, unë të falenderoj shumë. Të uroj suksese, do të jemi edhe herë të tjera, shumë shpejt së bashku. Ishim me drejtuesin e nismës Thurje, me Endri Shabanin, kemi mbritur në fund, minuta kohësh.